Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, titujt kryesor. Reporteri I Bashkimit Evropian për Shqipërinë kërkon hapjen e negociatave dhe pastaj të përmbushen kriteret. Eurodeputetët grek paralajmërojnë veto. Kreu Demokrat Basha ftes kryeministrit Rama të votojë ndryshimet në ligjin e vettingut sipas kushtetutës. Rama akuzoi për bllokim të integrimit, Gjosha në emër të qeverisë fton për bashkëpunim. Nisë funksionimi unazës së vogël në Tiranë, kryetari Veliaj apel drejtuesve të automjeteve të përdorin mjete alternative për të mos shkaktuar trafik. Shqipëria pushtohet nga I ftohti, temperaturat gjatë natës shkuan në zero, ngrica dhe reshi bore në veri të vendit, deri tani nuk ka asnjë rrugë të pakalueshme. Kryeministri Serb Aleksandar Vučić ironi me Bashkimin e Komunave Shqiptare, është një lloj fëmijësh për rall që tregohet për votuesit, ka deklaruar ai. Reporteri për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Flekenstein I kërkon Komitetit të Jashtëm të PE-s të hap dritën jeshile hapjes së negociatave me Shqipërinë. Reporteri Flekenstein tha se në rastin e Shqipërisë mund të kërkohet të përmbush kriteret në reformën e drejtësi dhe ndërkohë negociatat me këtë vend të hapen, por eurodeputetët grekë duket sikur kanë zbrazur gjithë zemrimin në këtë komitet duke bërë thirrje për të mos hapur negociatat. Raporteri I Shqipërisë në Parlamentin Evropian Knut Flekenstein I ka kërkuar Komitetit të Jashtëm të PE-s që të japë Shqipërisë dritën jeshile për hapjen e negociatave. Flekenstein tha se Shqipërisë mund të kërkohet të përmbush zbatimin e reformës në drejtësi, por ndërkohë negociatat në këtë vend duhet të hapen. Kam një sugjerim, nuk mund të presim deri në implementimin e reformës në drejtësi, por le të hapen më parë negociatat për Shqipërinë, duke I vendosur sikur zbatimin e plotë reformave. Mendoj se nuk duhet krijojmë asnjë konfuzion. Deklarata e Flekenstein erdhi si përgjigje ndaj eurodeputetëve grek, të cilët paralajmëruan se do të vendosin veton për Shqipërinë nëse nuk përmbush kriteret e kërkuara. Ndërkushtet, sipas tyre, janë respektimi të drejtave të minoritetit grek, duke përmendur rastin e vendimit për prishjen e disa shtëpive në Himar, për të cilat ata thanë se është shkelje e hapur e të drejtës së pronës. Shqipëria nuk është gati për të hapur negociatat dhe duket sikur Bashkimi Evropian po bën të njëjtat gabime me Shqipërinë ashtu sikundër ka bërë me Turqinë. Greqia do të vendosë veton për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian nëse nuk ka përmirësime. 19 familjeve të minoritetit grek ju dha vetëm 5 ditë kohë për të lënë banesat e tyre në kuadër të një reforme territoriale. Shqipëria duhet I respektojë të drejtat e minoritetit dhe ato të pronës. Jemi të bindur se minoriteti grek në Shqipëri është I kërcënuar. Eurodeputetët grek gjithashtu thanë se nuk është normale që në Shqipëri qarkullon ideja e Shqipërisë së madhe, pasi kështu rrezikohet stabiliteti në rajonin e Ballkanit. Por raporteri I Shqipërisë Knut Flekenstein tha se eurodeputetët grek janë shfaqur shpeshherë problematik kur flitet për antarësimin e vendeve të tjera në Bashkimin Evropian. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha I bëri thirrje kryeministrit Edi Rama që të amendoj më një herë ligjin për vettingun duke respektuar dispozitat kushtetuese. Më herët ishte ministra e Integrimit Kleda Gjosha, e cila tha se qeveria është e gatshme të bashkëpunojë me opozitën për këtë ligj, gjë që është kusht kryesor për hapjen e negociatave. Të amendojmë ligjin për rivlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve pa pasur nevojë të pritet vendimi gjykatës kushtetuese. Ka qenë kjo thirrje e kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha për kryeministrin Edi Rama bashkë me gatishmërinë e tij për të diskutuar pa humbur kohë mbi kornizën kushtetuese të këtij ligji. I bëj thirrje Edi Ramës që të amendojmë ligjin pa patur nevojë për vendimin e gjykatës kushtetuese. Unë jam gati që tani. Edi Rama do që vettingun ta bëj ai vetë me drejtorët dhe varësit e tij. Si do ta mbrojë ndryshe krimin dhe korrupsionin? Më herët ishte ministri e integrimit Klajda Gjosha që shprehu vullnetin e qeverisë për të bashkëpunuar me opozitën për këtë ligj. Ne jemi të gatshëm të bisedojmë me opozitën, me gjithë institucionet për ta vënë këtë ligj sa më parë në zbatim. Gjosha riktheksoi se vettingu është kushti I vetëm që mban peng datën e hapjes së negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, por sipas kryetarit të Partisë Demokratike, vettingu është çështje lehtësisht e zgjidhshme. Mjafton tha ai të respektohet kushtetuta. Edi Rama nuk do zgjidhje për vettingun. Ai e ka vettingun pretekst për të mbuluar dështimin e tij. Sepse zgjidhja është e thjeshtë dhe mund të bëhet më një herë, që sot, që tani, duke respektuar kushtetutën e votuar me konsensus. Po çfarë thot kushtetuta e miratuar me konsensus më 22 korrik për procesin e rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve? Neni 179B në dispozitën 5 dhe 6 përcakton.
Rivlerësimi kryhet nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, ndërsa ankimet e subjekteve të rivlerësimit ose të komisionerit publik shqyrtohen nga Kolegji i Apelimit pranë Gjykatës Kushtetuese. Gjatë periudhës kalimtare 9-vjeçare, Gjykata Kushtetuese do të funksionojë me dy kolegje. Komisioni dhe Kolegji i Apelimit janë të pavarur dhe të paanshëm. Demokratët ankimuan në kushtetuese ligjin e vettingut me arsyetimin se ndryshe nga sa përcakton kushtetuta, ligji lejon ndërhyrje me rol aktiv të institucioneve të treta të varura apo në ndikimin e politikës. Kryeministri Edi Rama dhe kryetari i Kuvendit Ilir Meta nderuan dëshmorët e kombit me rastin e ditës së çlirimit të Shqipërisë, 72 vjetorin e çlirimit. Rama dhe Meta ja kushtuan arritjeve të vendit në integrimin evropian, duke vlerësuar rekomandimin pozitiv të Komisionit Evropian për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Kryeministri, i bindur se do të ketë mbështetjen e plotë të Gjermanisë në këtë proces, akuzoi opozitën se po e bllokon integrimin me ligjin e vettingut. Çlirimi i Shqipërisë, dita që duhet bashkonte të gjithë shqiptarët, edhe këtë vit u festua në dy data të ndryshme nga palët politike në vend. Në 29 nëntor ishte radha e socialistëve të përfaqësuar nga kryeministri Rama dhe kryetari i parlamentit Ilir Meta, të cilët kryen omazhe tek varezët të dëshmorëve. Në ceremoninë e organizuar për nder të luftës antifashiste nacional çlirimtare, kryeministri Rama dhe kreu i Kuvendit Meta ja kushtuan 72 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë, rrugës europiane të vendit që gjendet pranë hapjes negociatave me Bashkimin Evropian. Për fjalën e fundit lidhur me rekomandimin pozitiv të Komisionit Evropian për çelje negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, do duhet presim mesin e vjetorit. Po sot mund t'ju them se jam i sigurt që Gjermania do të jetë plotësisht në krahun tonë. Jemi sot për ndëruar dhe njëherë kujtimin e gjithë atyre që sakrifikuan gjithçka, që dhanë jetën e tyre, që dhanë rinë e tyre për një Shqipëri të lirë, për një Shqipëri demokratike dhe për një Shqipëri evropiane. Në fjalimin falënderues, kryeministri akuzoi opozitën për bllokim të procesit integrimit. Nuk i ndaj dot përgëzimet e kancelares gjermane me Partinë Demokratike, sepse tani më është fare e qartë që opozita jon i ka ngritur Shqipërisë një mur që e pengon sot çeljen e menjëhershme të negociatave, sepse ka bllokuar zbatimin e ligjit vettingut. Kjo është e papranueshme, sepse nuk është kundër nesh, po është kundër Shqipërisë. Në festën e 29 nëntorit të fundit të këtij mandati të parë, kryeministri Rama u shpreh krenar për atë që qeveria kishte bërë në këto 3 vite në krye të vendit. Partia Komuniste ka kryer homazhin e varezat e dëshmorëve veçmas nga autoritetet e larta të vendit. Ata nuk janë lejuar nga protokolli i shtetit për të zhvilluar homazhe me të majtë në 72 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë. Nostalgjikët e sistemit komunist akuzuan politikën se po deformon historinë duke mos njohur veprën e Enver Hoxhës në çlirimin e vendit në 44. Komunistët dhe nostalgjikët e sistemit të diktaturës nuk u lejuan të kryen homazhe në varezat e dëshmorëve bashkë me autoritetet më të larta të vendit. Fillimisht, simbolet e Partisë Komuniste, të luftës antifashiste nacional çlirimtare dhe portreti Enver Hoxhës u ekspozuan jashtë rrethimit të varezave të dëshmorëve. Kryetari i Partisë Komuniste, Qemal Cizollari, tha se partitë politike deformojnë historinë duke mohuar veprat e Enver Hoxhës dhe veprimtarinë e tij në luftën antifashiste nacional çlirimtare në vitin 1944. Populli shqiptar është gjallë, është dëshmitar i historisë, është ai që ka kryer këtë epope të lavdishme, epopeja më e madhe në historinë e tij. Dhe ai e di mirë, e di gjithë bota, që udhëheqësia e luftës antifashiste nacional çlirimtare, organizatori i saj është Partia Komuniste e Shqipërisë. Pas përfundimit të ceremonisë zyrtare, komunistët kryen homazhe në 72 vjetorin e çlirimit të vendit pranë memorialit nën Shqipëri. Bravo Partia Komuniste Shqiptare! Ura! 29 nëntori, festa e çlirimit është festuar në të gjithë vendin nga veteranë dhe përfaqësues të së majtës. Gjatë homazheve nuk kanë munguar nderimet me grusht të veteranëve apo mesazhet politike, ndërsa Spartak Braho nga Shkodra i ktheu përgjigje deklaratës që presidenti bëri mbrëmjen e djeshme për pafajsinë e viktimave të komunizmit.
Në të gjitha rrethet e vendit, 72 vjetori shlirimit është përkujtuar duke nderuar të rënët. Veteranat vendosën kurora me lule në varrezat e dëshmorëve, ndërsa pjesë e ceremonive janë bërë dhe politikan. Edhe në bashkitë që drejtohen nga Partia Demokratike, janë zhvilluar aktivitete në nder të kësaj dite të rëndësishme në historinë e Shqipërisë, por përfaqësuesit e këtyre njësive nuk janë bërë pjesë e tyre. Nga Shkodra, Spartak Brau i ktheu përgjigje kreut të shtetit për deklaratën e mbrëmshme për të shpallur të pafajshëm viktimat e komunizmit. Le të marrë iniciativë presidenti, ti drejtohet gjykatës dhe gjykata jo që vendos për pafajsinë e njërit apo tjetrit. Nuk bëhet fjalë për viktimat e luftës, po bëhet fjalë për viktimat e periudhës komunizmit apo jo. Po. Bëhet me vendim gjykate. Kritika ndaj presidentit patën dhe veteranët. Ata kërkojnë të bëhen tani patriot. Jo, në asnjë mënyrë nuk do ta pranoj popullit tonë. Ne veteranët jo. Po jas popullit tonë. Në Lezh, veteranët nderuan me grushtin komunist, ndërsa e cilësuan të pafalshme mungesën e bashkisë. Tika pati dhe nga prefekti i Lezhës. Ata zyrtar, deputet që ne i kemi votua, edhe nuk vinë të ngjarë me nderua, ata nuk di se ko do të me përkujtua e me nderua. Fashizmi me nënë më i mirën që dhe 25 ka përfundua. Këto data janë përtej dasive të vogla dhe gabimet vogla që bëjmë në këtu, janë data të rëndësisë kombëtare dhe ne duhet i respektojmë si tilla. Nga fieri kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi kërkoi që politika të mos ndaj shqiptarët. Një ditë që duhet ta kujtonim të gjithë shqiptarët të bashkuar, pikrisht kjo ditë i ndan shqiptarët për arsye të partive të caktuara, të cilat duan të zhbëjnë 29 dorë si ditë të çlirimit. Gjatë ceremonisë përkujtimore në Elbasan, Taulant Balla tha se 29 nëntori është e vetmja ditë për të nderuar të rënët. Mendoj që pas 25 vjet Partisë Demokratike duhet të kenë ardhur mend që çlirimi është me datë 29 nëntor. Pjesëmarrje më e madhe e veteranëve dhe qytetarëve u shënua në lushnje. Me pak varfëri, me shumë drejta, me shumë mirëqenie, gjithë secili nga ne mund të japë një kontribut për këtë. Kjo është më e mira që mund bëjmë si nderim edhe si vazhdim i ëndrrës së parëve tan. Homazhe për të rënët për shlirimin e vendit janë bërë dhe në Berat, Gjirokastër, Vlorë apo në rrethe të tjera të vend. Në lidhje me ditën e shlirimit dhe debatin e përvitshëm për datën e shlirimit, do të kemi në fund të edicionit një intervistë me Romeo Gura Kuqi, në profesor doktor, ndërkohë që në këto momente do të ndalemi në zhvillimet e kronikës. Gjykata apelit për krimet e rënda pritet të shpall këtë të mërkur vendimin për 9 të pandehurit e akuzuar për thirrje terroriste dhe rekrutim të luftëtarëve për në Siri. Gjykata e shkallës së parë i dënoi të pandehurit në total me 126 vite burg nga 152 që kërkoi prokuroria, ndërkohë qeveria në 2 nëntor i ka futur të pandehurit në listën e organizatës së kombeve të bashkuara si persona të rrezikshme. Gjykata e apelit për krimet e rënda pritet të shpallë këtë të mërkurë vendimin për 9 të pandehurit e akuzuar për rekrutim të shqiptarëve dhe dërgimin e tyre në Siri për të luftuar për grupime terroriste të ISIS. Në 3 maj të këtij viti gjykata e shkallës së parë i dënoi të akuzuarit me 126 vite burg gjithsej, vendimi i cili u ankimua nga vetë ata dhe nga prokuroria. Bujar Hysa i akuzuar si drejtuesi i grupit u dënua me 18 vite burg, ndërsa Gerti Pashi, Genci Balla u dënuar me nga 17 vite, Zeqeri Meri u dënua me 16 vite, ndërsa Verdi Morava, Orion Reçi, Edmond Balla u dënuar me nga 13 vite, Fadil Myslimani u dënua me 12 vite, ndërsa Astrid Tola u dënua me 7 vjet. Në total dënimi për ta ishte 126 vite burg, ndërsa organi akuzës kishte kërkuar 152 vjet. Të akuzuarit u deklaruan të pafajshëm gjatë gjykimit dhe pretenduan në mënyrë të vazhdueshme se qenë prej një gjykimi të padrejtë. 9 të akuzuarit dyshohen si anëtarë të një rriti rekrutuesish për xhihadist. Ata u arrestuan në mars të vitit 2014, pasi Shqipëria adoptoi një legjislacion të ri për hetimin dhe dënimin e pjesëmarrjes në konflikte të huaja. Hetimet 2-vjeçare kanë zbuluar se mbi 100 shqiptar, mes të cilëve dhe gra e fëmijë, shkuan në Siri për gjatë viteve 2012-2014. Ndërkohë, qeveria më 2 nëntor, bazuar në rezolutën e Këshillit të Sigurimit, e njohur si lista e OKB-s, ka marrë vendimin të shtojë dhe 13 persona të rrezikshëm si mas kundër financimit të terrorizmit, ndër të cilët dhe 9 persona që presin vendimin.
Është arrestuar në Rinas pronari i kamionit ku po transportohej në drejtim të Italisë një sasi prej 3700 kg kanabis sativa. Policia e Tiranës bëri me dije se ka arrestuar shtetasin Kaciolin Zefi, 51 vjeç, banues në Shkodër. Ai u arrestua në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit teksa po kthehej nga Italia. Një ditë më parë, një sasi prej 700 kg kanabis u sekuestrua nga policia në portin e Durrësit. Lënda narkotike u gjet në një kamion tip Iveco pas kontrollit të ushtruar në vijën e dytë. Policia shoqëroi shoferin e kamionit, por e liroi pas marrjes në pyetje pasi nuk kishte lidhje me trafikun e drogës. Ecim më tej, një 20 vjeçar i cili lëviste me makinë të blinduar është arrestuar nga policia, ndërsa gjatë kontrollit i është gjetur një armë pa leje, 2 lek antiplumsi dhe një sasi prej 10.000 eurosh. Bashkë me të udhëtoni dhe Julian Daci dhe Albert Gjabafti, të cilët u proceduan penalisht në gjendje të lirë për mosbindje ndaj urdhrit të policisë. 20 vjeçari Gjoni Aslanaj u arrestua në Vlorë, ndërsa drejtonte një Forestrat Toyota të blinduar dhe nuk ka pranuar të ndaloj postblokut të policisë. Aslanaj, sipas policisë, mbante me vete një çantë në të cilën kishte një armë zjarri pistolet me një krhër me 15 fishek të kalibrit 9 mm dhe një shumë prej 10.000 euro. Bashkimi i komunave shqiptare është një lojë fëmijësh, për rallë që tregohet për votuesit. Kështu e ka konsideruar kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić iniciativën e Tiranës, Prishtinës, Ulqinit, Shkupit dhe Preshevës. Ai tha se nuk është as pak i shqetësuar nga nisma që sipas tij nuk kanë asnjë vlerë. Kryeministri serb Aleksandar Vučić e ka konsideruar të pavlerë bashkimin e komunave shqiptare nga Tirana, Prishtina, Ulqini dhe Preshevë të hënën e 28 nëntorit. Gjatë një konference për shtyp pas takimit me liderin e Partisë Greke Demokracia e Re, Kyriakos Mitsotakis, Vučić u shpreh. Çfar komuna shqiptare? Kjo është si lojë për fëmijë të vegjël. Kanë filluar të besojnë se janë të fuqishëm. Kto janë përralla për votuesit e tyre. Dhe çfarë bën kjo omonia? Printon flamuj dhe silolapsa? Vučić nuk ndalet me kaq, vë në dyshim qëllimin e bashkimit të komunave shqiptare. Më lejoni t'ju pyes, çfarë ka ndryshuar në Preshevë dje dhe sot? Mos është shkëputur gjë nga Serbia? Nuk do të thosha, kështu që unë nuk jam shumë i shqetësuar. Bashkia e Tiranës, Komuna e Prishtinës, Tetovës, Ulqini dhe Preshevës firmosën një memorandum bashkëpunimi për të krijuar një platformë të përbashkët në disa fusha. Sipas marrëveshjes, pushtetet vendore do të aplikojnë bashkë për fonde dhe do të ofrojnë mbështetjen e tyre në raste emergjence siç janë përmbytjet. Presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump mund të takohet me kreun e Kremlinit Vladimir Putin në Sloveni. Ende nuk ka një iniciativë të tillë, por kryeministri sloven Miro Cerar tha se ideja për këtë takim është lakuar gjatë bisedës me Melania Trump. Kryeministri i Slovenisë Miro Cerar paralajmëroi për agjencinë e lajmeve Associated Press se vendi i tij mund të jetë mikoshiri takimit të parë të Donald Trump me Vladimir Putin. Nëse SBA-ja dhe Rusia do të ndërmarrin iniciativën për një gjë të tillë, Slovenia do të bëhet urë në mes të dy superfuqive, theksoi Cerar, duke shtuar se shteti i tij ka dëshmuar në të kaluarën se është i aftë organizojë takime të këtij lloji, duke pasur parasysh se në Sloveni për herë të parë janë takuar edhe Vladimir Putin me George W. Bush. Miro Cerar për agjencinë e lajmeve Associated Press tha se të dielën e kaluar ka folur me Donald Trump dhe bashkëshorten e tij Melanie dhe se ideja për këtë takim është lakuar gjatë bisedës. Biseda në cilën Cerar ka uruar çiftin presidencial sipas kryeministrit sloven kishte të bënte me situatën në Sloveni dhe modernizimin e vendit që po zbatohet nga qeveria e tij, si dhe situatën aktuale, por u theksua edhe mundësia e takimit Trump-Putin në shtetin prej nga edhe vjen zonja e parë e Shteteve të Bashkuara. Gjatë bisedës me Melani kemi folur edhe për mundësinë që presidentët Trump dhe Putin të takohen në Sloveni, por deri më tani nuk kemi folur për vendimin përfundimtar, theksoi Cerar për Agjencinë Amerikane të Lajmeve. Për kundër faktit që si antare Bashkimit Evropian, Slovenia i vuri sankcione Rusisë, ajo ka ruajtur marrëdhënie shumë të mira me Kremlinin për çfarë dëshmojnë edhe dy vizitat e Vladimir Putinit në ish Republikën Jugosllave. Nëse kësaj i shtohet edhe faktori Melani, Slovenia mund të përfitojë nga mbështetja e dy fuqive të mëdha.
Shqipëria është pushtuar nga i ftohti, temperaturat kanë rënë nën zero, ndërsa në zonat malore të vendit, kryesisht në veri dhe juglinde, vijojnë prej mbrëmjes së djeshme rreshtjet e borës, ndonse ka prezencë ngricash në rrugën e kombit dhe në akset nacionale, Bulqis, Peshkopi dhe Korçë, Qaftan, nuk ka probleme me qarkullimin e mjeteve. Qarku i Kuksit është gdhirë me temperaturat të ulta që janë shoqëruar me rreshtje bore. Termometri ka shënuar minus 1 grad Celsius, ndërsa trashësia e borës në zonat e thella malore shkon nga 10 deri në 20 cm. Disa fshatra në njësitë bashkiake Kalis dhe Arrën mbeten pa energji elektrike. Ekipet e OSHE-s po punojnë për riparimin e avarive të shkaktuara nga era të forta. Ndërkohë ka prezencë ngrice në disa segmente të rrugës së kombit, por situata paraqitet normale dhe pa probleme. Shtresa e borës në tunelin e Kalimashit është 4 cm, por qarkullimi është i lirë. 8 automjete burpastruese janë vënë në dispozicion të mirëmbajtjes dhe hedhjes së kripës nga segmenti i tunelit Kalimashit fush duka gjin. Në Tropoj dhe Kukës janë disa akse rrugore, ku nuk mund të kalohet me mjete të papajisura me zinxhir. Moti i ashpër dhe temperaturat e ulta pritet të shoqërojnë të gjithë rajonin e Kuksit edhe në ditët në vijim. Në Bulqiz, ulja e temperaturave, përveç rreshjeve të dendura të borës, ka sjellë ngricë në rrugë dhe qarkullimi bëhet me zinxhir në aksin Bulqiz-Peshkopi, Qafbualli Kras dhe Bulqiz-Klos. Rreshje bore janë regjistruar edhe në qarkun e Korçës, ku trashësia arrin deri në 5 cm, ndërsa mësohet se të gjitha rrugët janë të kalueshme pa problem. Kompania hungareze e fluturimeve low cost Wizz Air do të nisë fluturimet Budapest-Tiranë duke filluar prej prillit të vitit të ardhshëm. Ministri Dervishaj ka firmosur memorandumin në Hungari dhe ka nënvizuar se rivendosja e kësaj linje jo vetëm rrit mundësinë për shkëmbime tregtare mes dy vendeve, por edhe ndikon drejt për drejt në uljen e çmimeve të biletave të fluturimeve ajrore. Në prill të vitit të ardhshëm rikthehen fluturimet Budapest-Tiranë përmes kompanisë hungareze low cost Wizz Air. Memorandumi bashkëpunimit mes dy qeverive u firmos në kryeqytetin hungarez mes ministrit shqiptar të transporteve Sokol Dervishe dhe ministrit të zhvillimit kombëtar të Hungarisë Miklós Szetad. Sipas ministrit Dervishe, rivendosja një linje ajrore mes dy shteteve zgjeron mundësinë për shkëmbime tregtare dhe nga ana tjetër do të ndikojë drejt për drejt në uljen e çmimeve të biletave. Besoj për bën një hap cilësor përpara për rivendosjen e një komunikimi të ndërprerë për pak kohë. Por gjithashtu edhe për të ofruar qytetarëve shqiptar një shërbim alternativ me çmime më të lira dhe për rrjedhoi dhe me cilësi më të lartë. Dhe besoj që me rivendosjen e linjës së fluturimeve ajrore të drejtë për drejta midis Shqipërisë dhe Hungarisë apo Tiranës dhe Budapestit, niveli i shkëmbimeve do të vijë duke u përmirësuar dhe duke u rritur ndjesh. Ministri i Zhvillimit Kombëtar të Hungarisë tha se kjo është një marrëveshje historike, pasi nuk po nënshkruhej nga pala shqiptare prej 2 vitesh. Ai u shpreh se Hungaria është shumë e interesuar të investojë në Shqipëri, edhe në sektorin detar dhe atë e kurudhor. Gjatë takimit, ministri Dervishaj u ndal tek aeroporti Kuksit, duke thënë se vënia e tij në përdorim është një prioritet për Shqipërinë dhe ftoi kompaninë ajrore Wizz Air të vijë dhe të operojë direkt, qoftë edhe me koncesion këtë aeroport. Buxheti i caktuar për mirëmbajtjen e rrugëve në Shqipëri është më i vogël krahasuar kjo me vendet e rajonit. Strategjia e transportit, e cila tashmë është botuar në fletoren zyrtare, vlerëson ndër të tjera se bashkëpunimi partneritet privat-publik është i vështirë për shkak të trafikut të ulët. Në strategjinë 2016-2020 kërkohet ndërhyrje e menjëhershme në eliminimin e pikave të zeza të aksidenteve. Buxheti i caktuar për mirëmbajtjen e rrugëve aktualisht është vetëm 25 deri në 30% i buxhetit të nevojshëm, kështu përcaktohet në strategjinë sektoriale të transportit për vitin 2016-2020, i cili ka hyrë në fuqi dhe për zbatimin e tij ngarkohet Ministria e Transporteve. Për periudhën 2015-2019 shpenzimet për këtë zë janë vlerësuar 329 milion euro, por përsëri shpenzimet aktuale të buxhetit kombëtar për rrjetin rrugor kanë qenë më pak se pagesat e mbledhura nga përdoruesit prej aksizës së karburantit apo nga taksa e qarkullimit. Shqipëria renditet e fundit në rajon përsa i përket fondeve që shpenzon për mirëmbajtjen e rrugëve, duke lënë pas Kosovën, Maqedoninë apo Serbinë, pavarësisht diskutimeve të shumta për dhënien me koncesion të rrugëve, midis të cilave më e debatuara rruga e kombit. Në strategji përcaktohet se rrjeti rrugor shqiptar ka vështirësi në gjetjen e bashkëpunimeve financiare, partneritet publik-privat, për shkak të nivelit të ulët të trafikut, çka nuk justifikon kostot e investimeve. Nisur nga kjo, në strategji është vlerësuar se projektet për koncesionet autostradave që përfshin shpenzime të mëdha nuk kanë gjasa të materializohen. Për të përmirësuar këtë situatë, rekomandohet që të krijohen garanci me anë të kredive apo garancive të dhëna nga Bashkimi Evropian. Në strategjinë 2016-2020,
përcaktohen si pika kryesore për fundimin e ndërtimit të rrjetit kombëtar rrugor, përmirësimi i performancës së sigurisë rrugore të Shqipërisë, duke ulur numrin e vdekjeve me 30% dhe numrin e pikave të zeza të aksidenteve me 23%. Bashkia e Tiranës hapi sot unazën e vogël. Kryetari Erjon Velia i tha se pavarësisht tërkëmshave, bashkia ja doli të mbyllë në kohë këtë projekt që zvarite prej 25 vitesh. Pra i nënvizoi se përfundimi unazës së vogël nuk do thot më pak trafik, ndërsa ftoi drejtuesit automjeteve të shmangin sa të jetë mundur qendrën e qytetit. Unaza e vogël e Tiranës është hapur, por kjo nuk e liron trafikun. Kështu u shpreh kryetari i bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, duke shtuar se bashkia ka kaluar gjithë tërkëmshat dhe më në fund mbajti premtimin. Është një rrugë, kur themi hapësirë demokratike, pra ka hapësirë për makinat, sigurisht kanë, ti numëroj, 1, 2, 3, 4 kursi, apo kanë dhe 2 kursi për bicikletën, se cilën anë dhe kanë mjaftueshëm hapësirë për këmbësorët në trotuare. Ajo që do të shikoni, fillt sapo të hapet Unaza, edhe kjo do të mbushet me trafik. Do të thotë që hapja më shumë rrugëve nuk do të thotë më pak trafik. Është një ftesë në fakt që makinat kalojnë. Ajo që besoj duhet fillojë të ndryshojë, siç po ndryshon bashkia infrastrukturën, është ndryshimi i kulturës. Nëse vërtet nuk kemi punë në qendër, atëherë le të përdorim një Unaz prak më të largët dhe mos ta sillim gjithë trafikun në qendrën e qytetit. Në mbledhjen e radhës të Këshillit Bashkiak, Velia e paralajmëroi se do të kalojë për miratim edhe plani urbanistik tashmë i përfunduar. Ne kemi përfunduar planin urbanistik të Tiranës, do të jemi gati që brenda 10 orë ta çojmë në Këshill Bashkiak. Kemi sot një plan urbanistik të Tiranës së 100 viteve të ardhshme. Unaza e vogël është një projekt i cili nisi në muajin qershor dhe ishte i ndarë në dy pjesë, ku në muajin korrik u hap njëri aks, ndërsa festat e nëntorit sollën edhe hapjen në tërësi të projektit. Ndërkohë edhe në sheshin Skënderbej pritet që një pjesë e mirë e punimeve të përfundojë në muajin qershor të 2017-s. Një 40 vjeçare e paralizuar pas një sëmundje të rënd, autore 13 të librave, është ilustrimi më i mirë se si pasioni mund të bëjë njeriu të jetojë jetën me intensitet pavarësisht të fatkeqësive. Ndonë se e paralizuar si pasoj një sëmundje të rënd, ajo kur nuk ka reshtur së jetuari. Ilmar Istani nga Kruja ka promovuar librin e saj të 13, i tituluar 12 shtigje në ese. Libri u prezentua në gjimnazin Skënderbeu, në vendlinën e saj në Kruj, që shërbeu dhe si një pikë takimi shkrimtare së re me bashkëmoshatarët. Elma ishte shoqja ime nga klasa parë deri në 12-ën, që kuptohen emocionet ditës sotme. Elma ka një mendje brillante, me të vërtet brillante. Elma ishte ndihmësja jonë gjatë gjithë viteve të shkollës. Me gjithë atë peshën e rënd të fatit që jotja e Zotja e ka privu, ajo nuk e ndjen, po jeton bile mund të them që jeton më mirë se sa e nesër. 40 vjeçaria Ilmar Istani ka zgjedhur ta sfidojë jetën duke jetuar me pasionin që karakterizon shpirtin e shkrimtares. Në sheshin e Nën Tereza ka nisur që në orën 18 koncerti me rastin e natës së bardhë, një aktivitet i organizuar nga Bashkia e Tiranës. Këto janë dhe pamjet live që po ndiqni në këto momente të këtij koncerti organizuar nga Bashkia me rastin e festave të nëntorit të njohura kështu. Në orën 21 është parashikuar që në skenë të ngjitet një nga këngëtarët më të mira italiane, Gjuzi Ferreri, e njohur për repertorin e saj ku nuk mungon edhe një këngë për muajin nëntor, novembër. Në organizimet për natën e bardhë nuk mungojnë as aktivitetet të tjera kulturore. Një ditë më parë, kur e bashkiaku Veliaj i duroi Ferrerit Chelsea-n e Tiranës, ndërsa ftoi të gjithë qytetarët të bashkohen festimeve. Këto pra janë dhe imazhet live, sa po ka nisur të ngrohet atmosfera, le të themi, më pas do të ngjitet në skenë Gjuzi Ferreri me këngë shumë të njohura për publikun shqiptar, Non ti scordar mai di me, Novembre dhe këngë të tjera të cilat e bën këngëtaren e njohur jo vetëm në Itali, por edhe në vendet e tjera europiane. Pes
5 të mbjetuar dhe 76 të viktima është ky bilanci tragjik që vjen pas përplasjes së një avioni charter në Medellin të Kolumbisë, në të cilin po udhëtonte ekipi brazilian i futbollit. Pas rrëzimit të një avioni charter në Medellin të Kolumbisë, në bordin e të cilit ndodhej një ekip futbolli brazilian, zyrtarët kanë raportuar se përplasjes fatale kanë arritur që të mbjetojnë vetëm 5 persona, ndërkohë që 76 të tjerë kanë humbur jetën. Mjeti lundrues ishte nisur nga Bolivia, por pasi ka lajmëruar për një problem elektronik kullën e kontrollit, është përplasur 50 km larg nga qyteti kolumbian ku ishte parashikuar që të ulej. Nga radhët e personave që ndodheshin në bord, 9 persona ishin anëtarë të ekuipazhit. 21 prej tyre ishin gazetarë dhe përfaqësues të medias, ndërkohë që pjesa tjetër përbëhej nga lojtarët, trajnerët dhe anëtarët e stafit teknik të skuadrës braziliane të futbollit, Chapecoense. Se ky ekip do të luante në finalen e Kupës Sudamerikane ditën e mërkurë kundër skuadrës vendase Atletico Nacional. Për të theksuar është gjithashtu fakti se lojtarët dhe stafi i Chapecoense po zhvillonin një prej sezonave më të mira në historinë e klubit, gjë që ka prekur edhe miliona sportdashës në mbar botën, pas qiruar kjo në komentet që ata kanë bërë në rrjetet sociale. Ndërkohë, për shkak të tragjedisë bëhet me dije se është anuluar gjithashtu luajtja e finales së Kupës Sudamerikane. Mjeti fluturues mësohet të jetë përplasur në një zonë malore, gjë që i vështirësoi edhe më shumë operacionet e kërkim shpëtimit. Deri më tani autoritetet kanë raportuar se në radhët e të mbjetuarve përfshihen dy portierët e skuadrës, Danilo dhe Folman, si dhe lojtari Rachel, por për informacione më të sakta do të duhet të pritet një tjetër komunikat zyrtare. Për fat të keq, tragjedia ajrore e ka ngoditur edhe në të shkuarën botën e sportit. Nga skuadra më e fortë viteve të pas luftës Torino për të vijuar me ekipin e Manchester United e deri te kombëtaria e Zambias në vitin 1993. Tragjedia e ndodhur afër qytetit kolumbian të Medellin, ku humbën jetën 75 persona si pasojë e një aksidenti ajror, ka tronditur mbar opinionin publik, por kryesisht atë sportiv, duke qenë se në fluturimin charter ndodhej skuadra braziliane e Chapecoenses dhe 21 gazetar që shoqëronin së bashku me pjesëtarët e ekuipazhit. Për fat të keq, tragjedia ajrore ka ngoditur edhe në të shkuarën sportin. Një ndër ato skuadra që cilësoi si legjendë në Itali është Torino i viteve të pasluftës, 4 herë radhas i fituesi kampionatit. Por kjo super skuadër u shua pasi avioni i tyre që po kthej nga një ndeshje në Lisbon, u përplas në afërsitë të qytetit të Torinos, asnjë mbijetuar. Më gjashtë shkurt të vitit 1958, një tjetër skuadër u dorëzua përballë tragjedisë. Ai ekip ishte Manchester United. Fluturimi British Airways u rrëzua sapo ishte nisur nga pista e aeroportit të Minut. 24 persona humbën jetën, vetëm 2 të mbjetuar, traneri dhe Bobby Charlton, që më pas u shndërrua në një legjend e futbollit anglez. Një tjetër tragjedi ishte ajo e kombëtarës gjermane të notit në vitin 1966. Avioni i tyre u përplas në Bremen, teksa fluturonte nga Frankfurti me destinacion Hamburgu. Të gjithë personat që ndodheshin në bord humbën jetën. Më 29 nëntor të vitit 1975, piloti i njohur Graham Hill humbi jetën së bashku me një prej talenteve të automobilizmit në atë kohë, Tony Bryce, si pasojë e një aksidenti ajror në veri të Londrës. Rasti më i fundit ka qenë ai vitin 1993. Kombëtaria e Zambias po udhëtonte për në Senegal, ku do të zhvillonte një takim të programuar për eliminatorët e kampionatit botror, por avioni i tyre u rrëzua për shkak të një zjarri në bord. Asnjë nuk mbijetoi dhe viktimat u varrosën në varrizat e heronjve në Lusaka.